I më rikëtër në studio, do të flasim për zhvillimet në lindjen e mesme, ku duket se gjatë mbrëmjes e djeshme dhe ditës së sotme, të gjitha mediat ndërkombëtare, por edhe kancelarit perëndimore janë fokusuar tek vrasja e liderit të Hamasit, Yahya Sinwar, i cili është ekzekutuar nga ushtria e Izraelit dhe për shumë lider ndërkombëtar, përfshi dhe presidentin e Shteteve të Bashkuara, konsiderohet një moment i mirë për të dhënë fund luftës në Gaza dhe për të arritur një marrëveshje paqe. Menjëherë presidenti Biden ka nisur drejtlindjes së mesme me sekretarin e shtetit Antony Blinken për të rinisur negociatat e mbetura për të gjetur një marrëveshje me Hamasin dhe për të sjellë ndoshta një armë pushim apo ndoshta edhe një paqe në atë që po synohet tashmë nga të gjithë liderët përfshi dhe Shtetet e Bashkuara për krijimin e dy shteteve në lindjen e mesme, shtetit Izraelit dhe shtetit palestinez. Pikërisht për këtë do të flasim në vim. Me mua në studio është Dritan Hoti, pedagog dhe ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Dritan, mirë se erdhe. Kënaqësi, Esmeralda, si për erë për ftesën. Mirë, duket se ka marrë një vëmendje shumë të madhe vrasja e liderit udhëheqësit të Hamasit, Yahya Sinwar. Për figurën. Pse është kaq i rëndësishëm? Pse ishte kaq i rëndësishëm? Po, udhëheqës. Sepse ai mund të jetë një fare thjesht një personazh romanesh me një subjekt nga lindja e mesme me përmbajtje politike edhe gjeofetare, është pikë spari sepse është arkitekti i ndodhisë së datës 7 tetor të vitit që shkoi, që pasaj mandej provokoi bëri të mundur shpërthimin e luftës në lindjen e mesme, atë që quhet lufta aktuale në lindjen e mesme, Izraeli duke luftuar në disa fronte. E dyta është jeta e tij. Jeta e tij, sepse ka qenë një jetë ose një dinamik atipike e jetës tij. Ishte njëri i lindur në vitin 1962 dhe i burgosur në vitin 82, pasi i afruar me lëvizjen Hamas nga Sheikh Yasini, që ka qenë paraplegjik dhe i eliminuar nga shteti Izraelit, se pretendoi që ishte një lloj manipulatori magjistari që manipulonte të rinjt palestinez për kryer atentate terroriste ose ekstremiste. Yahya Sinwar është burgosur dhe është burgosur dhe dënuar për vrasjen e dy ushtarëve izraelite dhe katër bashkëpunëtorëve palestinez. Dhe në burg i shprehur një gazetare perëndimore që një burr në sensin e qenit burr, si themin ne me rreth fort, është burgu që ja dhuron, ja atribuon të qenit burr, ai ka mësuar hebraishten. Po. Dhe ka lexuar libra autobiografit Futura Kontraband të shkruar nga ish-shefët e Shimbedit, që është kundër spionazhit dhe shërbimet e brendshme sekrete izraelite dhe të Mossadit izraelit. Dhe kështu ka ndërtuar perceptimet e tij në lidhje se si ka studiuar psikologjinë e mënyrës së operimit të tyre. Po, modus operandin, atë që quhet mendësia, që është shumë e rëndësishme për një organizatë, për institucione dhe për një shtet, edhe për elitat e një shteti, si dhe ishte njëri që kishte një devocion, mund ta themi, jo politik, ata që e kanë njohur dhe kanë folur për të, po më shumë fetar, që do të thotë është një devocion, domethënë që pa ekuivoke sepse të shon drejt fanatizmit. Dhe është liruar në vitin 2011, paradoksalisht kur Netanyahu, që është kryeministër, ishte kryeministër, pasi u shkëmbye me ushtarin Gilad Shalit, i cili ishte rëmbyer nga vllai i tij Mohamed Al-Sinwar, që mendohet që është paq i rrezikshëm sa Yahya Sinwar, por jetë edhe pasardhësi i tij, por Yahya Sinwar ishte shprehur një ditë që unë jam dhe njohësi më i mirë ndër Hamas, ndërmjet liderëve të Hamasit, historisë politike, diplomatike dhe të spionazhit të popullit hebre, të popullit Izraelit. Pra ishte një njeri që kishte, nuk kishte marrëdhënie personale, emocionale, po fliste vetëm për aktivizmin e tij që quaj fetare dhe politik. E kuptoj, mirë, po gjithsesi, neve e dim që Hezbollah është një lëvizje, një grupim më i fort, më i fuqishëm, më i armatosur se sa që është Hamasi, apo që ishte më përpara, se tani është edhe më i dobët. Po ndërkohë, vrasja e Nasrallah, liderit të Hezbollah, nuk bëri këtë zhurmë të madhe sa vrasja e po shumë mirë thatë, është dhe nuk rriti mundësinë një shpresë e shpresës për një paqe si vrasja e Sinwarit. Po, e para njërë sepse Sinwari ishte arkitekti kryesor për përsërisë, ai që orkestroi sulmin e 7
tetorit të 2023 që provokoi dhe gjendjen aktuale, linja me nuk ishte Nasrallah, ishte i fshehur dhe drejtonte politikisht dhe ushtarakisht Hezbollahun, që është një strukturë paramilitare ushtarake, organizuar, po jo si Hamasi që është grupacion individësh, dhe dekapitimi një ose një individi tjetër, fare thjesht mund provokoi pasaj demoralizimin e kësaj strukture. Prandaj, meqense ky ishte personi që identifikoi me sulmin e 7-tetorit, prandaj pati edhe një jehon më të madhe, për më tepër individualisht kishte thurur një mister, për një aureol misteri për kundrejt figurës tij, kurse Nasrallah ishte një figurë politike dhe shpirtërore e Hezbollahut, dhe treta, dopsimi i Hamasit dhe rritja e shpresave për një proces negociatash i cili nuk mundsoi pasi rezistonte pikërisht Sinuar, i cili kishte kërkesa ma... njeriu që nuk donte... kërkishte kërkesa maksimaliste përkundrejt Netanyahut, i cili po ashtu pothuajse ka kërkesa maksimaliste. Dhe në këtë kontekst eliminimi i tij rit shpresat për një domethënë rifillimin e një procesi negociatash, lirimin e pengjeve, që do të thotë edhe fillimi i procesit të një lloj rikthimi, të një lloj stabiliteti ose një domethënë pushimi ndalimit të luftës në lindje në mesme, po besoj që lufta do të jetë gjatë, se jemi fut në një logik të tillë që eliminimi Sinuarit nuk është se është një automatizëm që do ta pengojë atë, pasi kemi dobësim të formacioneve para ushtarake, por jo vullnetin e tyre për një paqe me Izraelin. Ka shpresa, por gjasat janë që operacionet do të vazhdojnë. Fillon misioni politik tashmë në këtë moment që natyrisht që vrasja e Sinuar, liderit Hamasit, në mos e dobson e përgjum, po them, disi mënyrën e operimit, sepse ne pam që çfarë ndodhi me Hezbollah, shumë më të organizuar dhe më të sofistikuar, dhe vrasja Nasrallah në javën e parë sikur i dha një goditje, dhe vetëm tashmë kanë nisur të riorganizohen dhe të risulmojnë. Pa tjetër që është momenti, por shiko, është momenti i opcioneve politike, dhe është momenti opcioneve politike, pasi dhe vetë branda asaj që quhet konfigurimit politik të Izraelit, ose kabinetit qeveritar, ka një fraksion që është fraksioni ekstremizve të djathë, të cilët kanë avancuar disa teza që do thotë ne të ripushtojmë Gazën plotësisht, madje edhe një pjesë të Libanit, dhe kështu të ndërtojmë atë që quhet Eretz Izraeli, jo, a Izraelin e madh, sipas tezave të tyre, që do të ishte opsioni më i rrezikshëm dhe më i dëmshëm, sepse kjo do të rigjallëronte në kushte të tjera lëvizjet ekstremiste, dhe do dilnin Nasrallah, Sinuar të tjerë që nuk i mungojnë traditës së vendeve arabe myslimane. Prandaj ky është edhe momenti që Netanyahu ishte tregoi Sharoni veten, që ishte një shtetar pas luftës troqi kolonët, duke përdorë dhe ushtrin, policinë izraelite, a ishë momenti i menquris strategjike të një shtetari, ta të regoj vetën mas i ka korur suksese ushtarake, që është një shtetar dhe pas triumfit ushtarak t'i lë mundësin të projektoj opcionin e ngridjes me etapa ose mundësin e projektit politik të një shteti palestines, duke sfomuar ato tezat ekstremit të djathë izraelit, pasi duhet adim që Gaza, po përjeton dy blokada. Blokadën që quhet e ushtrisë izraelite, pas 1200 të vrarve kemi 41.000 të vrarë, dhe blokadën psikologjike, kulturore, institucionale të Hamasit. Pra kemi një shpërbërje totale të popullsisë, domethënë në planin psikologjik edhe në planin moral në Gaza. Prandaj është momenti politik që a do të kemi në Liban një Gaza të dytë? Jo, nuk ka Gaza të dytë në Liban, nuk e mundson dot. Distanca gjeografike është shumë e rëndësishme. Do të kemi një dobësim progresiv të Hezbollahut, por në Gaza e kisha në kuptimin e shkatrimit edhe të luftës që nëse lufta do të marr, nëse lufta do të marr, domethënë do të ngjitet, do të marr, domethënë do të përshpejtohet ose do të rritet dimensioni i asaj, po rjedhojat e luftës ose reagimit izraelit, pasi kanë superioritetin strategjik, do të jenë të mëdha dhe ato do të provokojnë dëme. Dëme, po jo të përmasave të Gazës, sepse Gaza ka qenë aty e përfshirë te shteti hebre, dhe kontrolli gjeografik ka qenë automatik, kurse në Liban është diçka tjetër, po lufta moderne, konvencionale, nuk e përjashton ato që quhen kolaterale, dëmet e mëdha, dhe nëse ka një rikthim të intensitetit luftimeve, parashikohet edhe ato që quhen dëmet ose shkatrimet të mëdha nga anë e luftës, jemi në një logjik lufte, dhe
e brend dhe elite të tyre, jo se elita shqiptare që ka, që nga 24 dhe sot që drejton kunder dhe asaj që quhet sens historik i Shqipëris, ose kërkohet ta pengojë, ta pengojë atë, sa që shkon zvëns ambasadori amerikane Van Horn, që e përmendët ju përpara, ti diktoj institucioneve që të veprojnë në emër drejtësisë të lishmërisë që ndërtohet demokracia këtu e tjera e tjera, ata funksionojnë janë njerëz që kanë ndërtuar shtetin mbi tre parime, atë dhe dashurin, që është dhe solidariteti tyre etnik, menqurin, sepse janë, si e ka thënë kjo Netanyahu, the people of the book, populli librit, duke lexuar, duke përftuar kulturë livreske, janë pajisur me atë që thot Max Weber, koncepti proporcionalitetit, që të bënd të jeshtë i arsyshëm, dhe të kalkulosh, të paramendosh të gjitha hapat, ushtarak dhe diplomatik dhe geopolitik, dhe ata e kanë atë, dhe e treta, në përmjet curmit kërkojnë që në botën e të nesërme, të meret konsiderat çdo moment, ose çdo iniciativ, ose paramendim për një sulm, ose për të cënuar popullin hebre. Prandaj, jemi në këto kushte, në këtë dialektik, në këtë logik, përsa i përket momentit aktual të krizës linjën e mesme. Ndërkohë që Izraeli sulmon Hamasin edhe Hezbollah, ndërkohë nga ana tjetër kemi parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dje të kryejnë një sulm të fort kundër objektivave ushtarake apo vend depozitimit të armëve të Huthit. Çfarë mesazhi ishte kjo? Ky e parë e kemi diskutuar në mënyrë interesante bash çfarë përfaqëson Jemeni. Edhe lidhja që bëhet me linjën e mesme me gadishullin afrikan, ku trektohen një katërt e vëllimit, dhe më thënë saj që quhet trektia botërore dhe të gazit lëngshëm, është një ngushtic atë mandep se si quhet që ka një rëndësi shumë të, të madhe, domethënë se relevante strategjike, dhe dyta, kjo ka të bëjë me një organizim para ushtarak, të organizatave para ushtarake militante ideologjike, që ka ndërtuar një zinxhir bashkëpunimi, Hamas, Hezbollah, Gjihadi Islamik, por edhe Huthi, dhe në dy raste ato kontrollojnë shtetin në Liban, pothuajse totalisht shtetin libanez, kurse në Jemen një hapësira të konsiderueshme duke dobësuar pushtetin qendror në Jemen. Dhe para Amerika sulmon për t'i, për t'i relativizuar fuqinë e tyre me qëllim që të mos jenë një element, instrument blokus për tregtim botërore, por mos jenë dhe të dëmshëm të sulmojnë anijet amerikane, britanike, por dhe anijet tjera të cilat navigojnë në atë ngushticë. E dyta, sepse ky organizim para ushtarak ka, përveç që rrezikon për bën një kërcënim për shtetin hebre, kërcënon dhe interesat amerikane në rajon, sepse është një kërcënim jo vetëm për shtetin hebre, por për Arabinë Saudite dhe Emiratet e Bashkuara, ose për një konfigurim të ri balancash në lindjen e mesme dhe në botën arabe myslimane. Prandaj, bombardimi ka synimet mirëfillta tekniko-strategjike ekonomike, por ka dhe synimet mirëfillta politiko-diplomatike. Pra, duke këputur atë, duke neutralizuar Huthin, fillon edhe shpërbërja e zinxhirit të organizatave para ushtarake, ideologjike që veprojnë në linjën e mesme, që nuk dëmtojnë vetëm, ose vendosin, ose radikalizojnë marrëdhëniet me Izraelin, por dhe interesat amerikane, pra të superfuqis, e cila ka dhe një vizion, një perspektiv strategjike për gjithë rajonin ose botën arabo-myslimane. Po, përgatitet një sulm izraelit mbi Iranin, do tjetë një sulm i kontroluar, do tjetë një sulm që mund të shkaktoj probleme? Sulmi po përgatit, amerikanët kërkojnë që tjetë një sulm i kontroluar. Jo një sulm që të provokoj një radikalizim të gjendjes në Iran, pasi e para njerë, pavarësisht se ka një pakanisi për kundrejt regjimit, pasi janë privuar liri bazike, njerëzore, por edhe është ndërper një tradit emancipuse sociokulturore në Iran, por do të provokon dhe një ndjenjë nacionalizmi në reagimet e segmenteve caktuarat popullësisë. Dhe dyta, kjo do të mundësonte një loj qetsimit marrëdhënie ndërmjet popullsisë iraniane edhe pushtetit teokratik
në Iran dhe dyta duke mos bombarduar në mënyrë, domethënë të përthelluar ose objekte të një rëndësie shumë të madhe, si janë ato sitat bërthamore, pra që formalisht janë për energji civile bërthamore, Shtetet Bashkuara ruajnë mundësinë edhe opsioni diplomatik përkundrejt Iranit dhe prandaj presioni nga anë tyre ose kërkesa nga anë tyre përkundrejt shtetit hebre është që bombardimet jenë të lokalizuara dhe që mos të kontribuojnë ushqejnë edhe më shumë radikalizimin e marrëdhënieve Izrael-Iran në këtë rast. Përplasja... Sepse kjo marrëdhënie, po ta shikojmë, kemi një rikonceptim të aleancave në botë. Iran ish pjesë e një aleancet, një kuarteti, bashkë me Rusin, Kore e Veriut, nga ana tjetër. Kina e cila diferencohet deri diku nga qëndrimet dogmatike, dhe më dhenë, neo-imperialiste të Rusis, pasi ishte përfshirë në globalizim. Globalizimi i sjell të mira ekonomisë kineze dhe kur një superfuqi arrin konsolidim ekonomik, gradualisht kërkon ta shndrojë në influencë kulturore dhe gjeopolitike. Por, megjithatë është e përfshirë në këtë bashkësinë e shteteve autokratike, Irani është teokraci, dhe Shtetet Bashkuara e shikojnë edhe në planin e atyre që quhen mega skemave, rastin e Iranit, si ndarje që po shkojmë të decentralizimit të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe nuk kërkojnë që Irani të jetë një aktor që të radikalizohet progresivisht gjithnjë më shumë ushtarakisht. Po, ndjekin etapat diplomatike. Pse ka një tensionim të marrëdhënieve mes Emmanuel Macronit dhe Benjamin Netanyahu? Cilat interesa po preken të Francës? Po, të Libani, më shumë. U prekën në rastin e Libanit, e para njerë janë dy tradita për teleshikusit tanë, që sepse në përmjet dituris ndërtohen shoqërit, shtetet, funksionalitet institucional që nuk ekzistojnë në Shqipëri, e duhen analizuar rënjët e prapambetjes, që na ka quar dhe në ditët sona, që djemët edhe vajzat e Shqipëris ikin në mënyrë konstante nga ky vend. Është lidhur me qeverisjen, mendsinë që ka qeverisje. Sepse para njerë është një tradit që përbën Esmeralda të që quhet koncepti i ambivalencës të marrëdhënieve Izrael-France. E kjo tradit i ka rënë të thella që nga revolucioni francez, kur komuniteti ebre në France, që ishte edhe më i madhi numerikisht, u cilësua si bashkëpunëtor i regjimit vjetër Ancien Régime nga mendimtarët e revolucionit ose revolucionarët francez, dhe gjithë pasusit drejtuesit politik francez pas në periudhën post-revolucionit e reklamojnë veten si trashëgimtar të revolucionit francez, si ishte një ndodhi në pikë, megjithëse ishte lëvizje komplekse. Siç e ka thënë dhe Charles Dickens, it was the best of times, it was the worst of times, mi miri korave dhe mi keqi korave, ata pretendojnë që është një lëvizje emancipuese për liritë universale dhe e reklamojnë veten si pasus të revolucionit francez, i cili ka pas mendimtarët e tij kanë qenë me pikpamje qëndrime antisemite. E dyta, është traditë e ushtrisë franceze. Rasti i Dreyfus në fillimin e shekullit 20. Pra, ka qenë kryesisht jo dashamirëse, nuk ka qenë filosemite. Dhe prej kësaj del një shtetar i madh i traditës franceze, Charles de Gaulle. Dhe kështu pasaj kemi pas një blokus tjetër të Francës në vitin 67 përkundrejt Izraelit, në kulmin e një lufte tjetër jo si ishtë sot me organizata ideologjike para ushtarake, por me shtetet arabe, që ishte dhe Egjipti, dhe Siria, dhe disa shtete kanë normalizuar marrëdhënien me Izraelin, ku i blokoi fregatat, pra anijet ushtarake, për cilat kishte paguar, Izraeli dhe De Gaulle vendosi një embargo në mesin e luftës, dhe Mossadi kreu një operacion në portin Cherbourg të Normandis, mori anijet dhe i solli në Haifa, në mënyrë spektakolare, duke provokuar një krizë emocionale politike në Francë e disa shkarkime. Dhe treta, Macron ishte pasusi traditës, e pretendojnë të gjithë, dëgoliste. Dhe i ka të mishëruara ato që quhen konceptet bindje të thella të një shtetari politikani të lartë francez që manifestojnë. Problemi i dytë ka të bëjë me Libanin, i cili ka marrëdhënie të posaçme me Francën. Ndarja e lindjes mesme, marrëveshja Sahel Pichon, dy diplomat, një britanik edhe një francez, dy perandori koloniale, kur po shpërbëj në pragun e asaj dekadencës finale të perandorisë otomane, çfarë ndodhi?
Libani ngeli zonë protektorat i Francës, si quhet gjeopolitikë dhe kulturë, dhe ata flasin që të gjithë frëngjisht. Dhe këto, domethënë, bashkojnë njëra me tjetrën qëndrimet ambivalente të traditës së shtetarëve politikanëve francez, edhe me interesin e drejtë për drejtë që ka Franca përkundrejt Libanit, dhe manifestojnë për ligjin qëndrimet e Macronit, dhe tretar se Franca ka dashur të luajë një rol mediator. Në këtë krizën, në rastin e Libanit, por nuk ka potencën, fuqin që ti imponohet në nivelin e rastit mediator, është vetëm Shtetet e Bashkuara që janë shtetë. Po sepse përplasja nuk është me Libanin, plasja është me Hezbollah. Po jo, për Hezbollah. Pra, nuk interes, pra, se pikri se duha të dalë pak këtu, pra, Franca, marrëdhënia e Francës është me, po them, me pjesën e moderuar me Libanin, apo është me këtë grupin radikal politikon të rakë të Franca, Hezbollah? Nuk është me Hezbollah, ata e din shumë mirë se kanë ekspert për linjën e mesme që Hezbollah i ka dhenë fund, jo formalisht, por praktikisht eksistencës e Libanit si një aktor shtetror i drejtës ndërkombëtare, por ky është një mesazh për popullin e Libanit, për treguar që pavarësisht se ata janë në gjendje të vështirë. Sigurisht. Domethënë si rjedhoje bombardimeve të ose sulmeve të shtetësalit të ushtrisë izraelite, për treguar që Franca si narrativ Esmeralda interesohet për fatet e përgjithshme të Libanit, pavarësisht ekzistencës së Hezbollahut. Prandaj në ligjëratën e Macronit kemi parë disa paralajmërime përkundrejt Netanyahut, kujdes me Libanin. Pra, në sulmet tuaja për kundrejt e Hezbollahut, kujdes sepse mund të ketë rjedhoje, ja shkatrimtare, që do të përfshin edhe popullsinë e Libanit për treguar kujdestarinë e saj. Për kundrejt Libanit dhe kështu ka marrë trajtat e një batibeko, që thonë italianët, një përplasje individuale mbështetur edhe pasaj mbi interpretimet e versioneve të historisë, pasi Macron i tha që Izraelin e krijuan Kombet e Bashkuara, është e vërtet kanë pas një rol, dhe Bashkimi Sovjetik e ka njohur në mënyrë paradoksale për para Amerikës, kurse Netanyahu përgjigj, po, ka pas një luftë, dhe kjo luftë ka ardhë nga të shpëtuarit e Shoas, e Holokaustit, dhe një pjesë e madhe tyre i shpëtuan nga qeveria Vichy, si ishte bashkëpunëtorve e nazistëve. Pra, përgjigja ishte shumë e ashpër. Jo, pra ishte në nivelet për... I tregoi historinë francezë. Po, të versioneve të historisë. Jo, po, deshte ti thoshte të vinten pa në dukje edhe atë që quhet burimin deri diku të qëndrimeve, domethënë kontroverse të Macronit përkundrejt Izraelit, që unë ju shpjegova atë që quhet konteksti historiko-ideologjik i Francës, edhe konteksti aktual, pra marrëdhëniet me Libanin dhe ajo që mëton Macronit të që Franca të ishte vendi kryesor negociator për, domethënë, për problematikat Izrael-Liban, por nuk është ajo, janë Shtetet Bashkuara, pa janë e vetmja superfuqi që kanë dhe një fuqi, do më thënë, një mekanizëm diktus për Izraelin. Falenderoj shumë.